Alo. Bujar. Bujar, mirë mëngjes. A më në qigore këtë tërë? Se shkën e si e zyren, edhe sërë zdu më largu kërkajsh. Je heq, kërkajsh, edhe abedinim se të ka punë me muhe, që së lajmë ru heq. Heq. A më qëtë? Shko për të në zyre, edhe i që në qëtojsh të ti. Që kam e rëtë për në vazhë të finim? Vesh më kalëzën vloja, më hajde, haqë edhe më kalëzën qyr. A ne, okej, hajde. Hajde, më aftemi. Se sot që ditën kemë punë që jemë. Bo, bra. Intervist, rëse nga bo me lonsën, unë jëmë këtu. Vina ta, është për rushit këtu. Unë i thonë prit, unë i këmë prit që u e 50-it, majtë prit në më 10 minuta. 10 minuta kër vina ta, unë i thonë prit në 10 minuta e thiri këta. Pani ka ata a i qizojnë, ata i qizojnë. Po akon këta, a intervist nuk ka shansë me nëndu. E shetë dukër me që gëvojnë Jakob. Tla, ja që framë njëra. Qashtë? Me gjiru, gjirën me dore mu. Rec, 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 tash kam në zonë ran ke et komunë se po na zaraz se ki kamerën do po çapo dom ran kom në zonë kret e çkem ka vi moti mua kush e ka investu këto ndërtesa dhe këto era perspektiva e qeveria ju na rxhu për këto dy ndërtesa 3 milion euro mirë po para se mu bue bujar dhe besim ne kemi qenë me peticionin e kret që nuk ka nevojë me marrë ndërtesa se mentaliteti njerëzve sa nuk në pshat në dërtes 6 kaqa. Nata e vitit 3, normal, të festu që ke 2 erë. Edhe ka nishtë të 2-3-10, veç kër i këmë një zhurmën, o, po kallet këllë. Ska buë, bre, as 30 minuta, o, kallë këllë me krejtë. Interesant. Që kërë ka me sapë, Clementin City, a? Po që ky film dokumentar, kusht e shë, ka me thonën, wow! Plasë që këtë tim vetimin e në mësit. Të ngatë, e ta është dolem edhe bisedojme e njëftohme me ta kushim të kjerë. E se edhe ka që ka bisedojme, në pyjtja por, ha, a kanë ndërmorë diqka sen, që ka o buhe, kur kini me dolë sen, e së kinë se nuk pedim. Ata të komunës e dinë ma mirë, se one. I'm writing articles to finish newspapers. Welcome in Kosovo. My name is Bajros Berisha, I represent Roma Shkolli Egyptian Community. And looking, this is a situation from Raya community in this building. What can you do to improve this situation? I kanë gjithë dhe këti aronit, i thua që e kanë morë një iniciativë me punu e renovimin e ndërtese, që në shuhe 180.000 euro nga unë e Ministrisë Misione Sociale, edhe për 40 ditë duhet më rëvillu, po, i la kanë pëllu me punu, po problemi është që që njësë ndohën hala. I ba njësë? Po, po, pësë më qëllë. Pse kjo ndërtesë dalohet për asoj atje? Why it is different this building of that second? Pyqa ke qështu po? Yes. Atje kanë prue Shqiptar, Sërb, Ram, Hashkali, Egjiptas dhe Bosniak. Jënë valisë multietnike. Këtu jënë veç Roma Shkali Egjiptas. They say multietnik. Që kjo është e diferencë? That is it. Kultura, komunitetit Roma Shkali Egjiptas That is the culture. Nuk kanë jetu para luftes në ndërtesa. That is the culture of the Roma and the Ashkali and the Egyptian. Banesa. There doesn't live in the apartments. There has only the houses. Houses. Only the houses. Example. I don't know. What I'd like to say is that you have to do something yourself, not just to wait the money from European Union and other donators. Yes. So there's a lot to do. My friend,
Goodbye. Okay, goodbye. And thank you. Every time. Thank you from Finland. Okay, I will. I'll come and see. Next year I will come and see. Have you done anything to this? Yeah. You saw that it was beer. Vise na inu me ti romano to apalentuja mangela zaro me tu tut mangruntu ang balte kresine pero te nota kana sine duke kasu mineja sona peneja araglan limadar tu pozuzo. Ce rând comunus? Nemus. Comunus, ardă, citași. Ce sort? Ta mormi një vendim se çka do të bëhet me 38 krye familjar gjithsesi për 279 shpirta. Shkon ku shkoj? Shkon opcione tash. Ku shkoj unë? Ku? Unë shkon ku shkoj? Unë gjithë aty ku me 9 me 7 të trom, çaja shkon ku shkoj? Ku s'mam vë aty sot me 70? Po aty s'mam. Jemi aty ku jemi, mos të sigurojmë një shumë të mjetër simbolike, nëse ju pajtoheni me atë që familjet diku në ose huaj edhe më vëni pagesë një qirasë të aty në njëzë që ju pranojnë për familje. Në qëtë, kemi orë një për ishë në qëtë. Sot me mendu edhe për ushqim, edhe për druaj, edhe për sanit tjera. Kështë ma mirë është ma pak qira e me mujtë me mbulu shqetrimi tjera aty u jatë tjetës. Kështë që ato e mi t'ju mundu me gjithë një mirë, ma të mirë me mbulu krejnë, ko që shumë të mira ishala. E më të përdëre ta e mërvoj me atë ndërtesë. Dhe kemi vilkomë se më ke buam besi. Vendosëm të parapisi, ata që kanë, ata që s'kanë, këtu komuna më marrë me këtë qështje. Gjelem, gjelem, luk do në dromen sërë, bara dilem, bahtale romen sërë, ah, romalen, kotar të menaven, qoro lencar, bahtale romencar. Haj, romalen, haj, qavalen, haj, romalen, haj. Çavolen puter deva te kalevu.